Lista Serbe të hëna zhvillaj takim kok më kok me presidentin e Serbisë në Beograd. Pas bisedes me Aleksandar Vučić që umbajt krejt larg vëmendjes së publikut kryetari LSS, thot se kërkuan mes tjerash që ata që po marrin pjesë në protestat e tanishme, e ata që ishin pjesë e barrikadave vitin e kaluar në veri, siç thot të mos përndjekën. To su naši, da kažem, zahtevi koji smo izneli. I ri përsëritëm edhe ato që mund të quajmë kërkesat tona, të cilat u kemi bërë me dije zotrinjve Lajçake Escobar. E kjo është themelimi sa më i shpejt i bashkësisë së komunave serbe, statuti i së cilës më njëherë duhet të miratohet nga Prishtina, Beogradi e nga ana e Bashkimit Evropian, i cili është garantues dhe nënshkrues i ujdisë së Bruxellit. Nga ana e tij është kryetari i Veçanit se në sistemin e Republikës së Kosovës, ashtu edhe në atë paralel të Serbisë, theksoi se janë gati për deeskalim të situatës, zgjidhje paqësore e për kompromise. Veç se së pari do përmbushen e disa kërkesave. Oslobode opštinske zgrade, da se naši... Të lirohen ndërtesat komunale që aty të kthehen punëtorët tanë dhe të ju ofrojmë shërbime qytetarëve, njësitet speciale t'i lëshojnë ato objekte. Në rastin e Zveçanit, aty s'ka asnjë punëtor komunal, kurse aty nuk qëndron as kryetari zgjedhur jo legal e jo legjitim. E rëndësishme është po ashtu që të lirohen dy bashkëqytetarët tanë. E hëna e 12 qershorit shënon ditën e 15 që kur serbët lokal të prirë mund nga lista serbe, po protestojnë në Zveçan, Zubin Potok e Leposavi, kundër kryetarëve shqiptar të komunave që u zgjodhen me 23 prill, proces që votuesit e votuese serbe e bojkotuan.